Ja se çfarë i ndodh trurit, stomakut dhe diabetit nëse konsumoni një banane çdo mbrëmje para gjumit. Të gjithëve ju ka ndodhur të paktën një herë të ndjeni të raskapitur e megjithatë, mos t'ju zerë dot gjumi. Një nga shumë faktorët që ndikojnë te problemet është edhe ajo se çfarë keni ngrënë dhe sa përpara se të shtriheni. Nëse ushqimi nuk tretet përpara se të shkoni në shtrat, trupi kalon kohë që duhet të pushojë në tretjen e ushqimit. Për fat, dietologët sugjerojnë një vakt të shpejtë që zakonisht e keni të gjithë në shtëpi. Tracy Lockwood, dietologe, thotë se një nga servirset më të mira për shëndetin tuaj është një snak përpara gjumit, i cili mund të jetë edhe një banane. Nivelet e ngritura të glukozës mund t'ju mbajnë zgjuar, citon Beckman. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe. Do të na ndihmonit shumë. Duke theksuar se kjo gjithashtu varet nga sa i ndjeshëm është trupi juaj. Ajo këshillon që të mos konsumoni ushqime me sheqer të rafinuar, karbohidrate të përpunuara e të tjera. Megjithatë, truri juaj do të kërkojë edhe patjetër të konsumojë diçka. Një banane e konsumuar çdo mbrëmje përpara se të shkoni për të fjetur rreth 30 minuta mund të jetë një mundësi e shkëlqyer për trupin tuaj. Bananet janë një nga frutat më të konsumuara në botë, më shumë se portokalli dhe mollët të marra së bashku. Bananet janë mjaft të shijshme, ato japin trupit ton të gjitha ato gjërat për të cilat ai ka nevojë. Ato mirëmbajnë shumë vlera ushqimore, vitamina, fibra, ëmbëlsues natyral, si sukroza dhe fruktoza. Gjëja më e mirë është se bananet i gjejmë shumë lehtë dhe kanë një çmim akoma dhe të lirë. Ato i gjejmë edhe në dyqanin poshtë shtëpisë me një çmim mjaft të favorshëm. Bananet janë një nga frutat më të konsumuar në botë, më shumë se mollët dhe portokalli të marra së bashku. Sipas Healthline, në këtë video do të rëndisim disa nga përfitimet kryesore që do të marrë organizmi juaj nga konsumi i këtij fruti. Urthi njihet ndryshe si djegja e stomakut. Bananet kanë efekte natyrore antiacidike që mund të çlirojnë nga shqetësimet e shkaktuara kryesisht edhe nga aciditeti i lartë në stomak. Mjafton që të hani vetëm një banane dhe menjëherë do të ndjeni lehtësimin e këtyre simptomave, dhe rezultatet që do të merrni do të jenë vërtet fantastike. Mjafton që t'i konsumoni bananet vazhdimisht dhe nuk do të keni shqetësime të tilla. Bananet janë të mira edhe për personat të cilët kanë edhe luhati të tensionit të gjakut. Bananet janë një frut i shëndetshëm për zemrën. Gjithashtu janë të pasura me potasium dhe kanë pak sodium, një kombinim i përsosur edhe për mbrojtjen nga infarkti, gjithashtu edhe nga goditja në trup. Bananet janë një frut shumë i mirë edhe një burim i lartë i energjive. Nëse hani 1 ose 2 banane përpara ushtrimeve në palestër, do të rifilloni menjëherë energjinë për mbi 1 orë stërvitje. Karbohidratet në bazë të ulët glicemie tek bananet dhe mineralet e saj ofrojnë një mbrojtje më të mirë për trupin dhe gjithashtu mbajnë larg edhe komplikacionet e tyre. Bananet janë një frut shumë i mirë edhe kundër problemeve të anemisë. Bananet janë një aleat i fuqishëm për personat të cilët vuajnë vazhdimisht nga anemia. Bananet u japin atyre hekurin e nevojshëm për një dietë që stimulon edhe qelizat e qarkullimit të gjakut të prodhojnë hemoglobin, por edhe të shtojnë furnizimin me gjak. Personat të cilët vuajnë nga ulçra mund të konsumojnë rregullisht banane në dietën e tyre. Ata që vuajnë nga ulçra në stomak e dinë shumë mirë që duhet të rinë larg disa ushqimeve. Mos u shqetësoni, pasi bananet nuk janë një prej tyre. Mund t'i konsumoni pa problem sepse nuk do të shkaktojnë asnjë shqetësim për stomakun. Kjo ndodh sepse bananet janë të buta dhe të lehta, kremoze dhe të mira për stomakun, edhe mund t'i ofrojnë atyre një mbrojtje të nevojshme të aciditetit edhe kundër irritimeve. Bananet janë një frut produktiv edhe mund të cilësohen si fruti i lumturisë. Bananet të shtojnë gjithashtu humorin dhe janë të mira në luftën kundër problemeve të depresionit për shkak të niveleve të larta të antioksidantëve që ato i përmbajnë me shumicë. Prandaj, nëse i konsumoni ato si duhet dhe në sasinë e duhur, mund të cilësohen gjithashtu edhe si një zgjidhje mjaft e mirë në këtë aspekt. Bananet mund të qetësojnë nivelin e nervave të tepërta. Duhet të hani banane kur jeni në humor të keq ose i stresuar. Gjithashtu do t'japin edhe një rregullim të niveleve të sheqerit.
Vitamina B që gjenden me shumicë të bananet qetëson sistemin nervor dhe i bën njerëzit të ndjehen më të qetë dhe më në humor. Bananet janë të mira për konsumin e përditshëm dhe konsumi i këtij fruti në baza të rregullta do t'i japë rezultate fantastike sipas ekspertëve. Sipas Healthline, konsumi një banane çdo ditë mund t'i japë përfitime të mira në rritjen e vlerave të trupit, gjithashtu edhe në uljen e komplikacioneve të tyre. Bananet mund të cilësohen si një nga frutat që mbështesin shëndetin e zemrës. Bananet janë të njohura për kaliumin e tyre, por a e dini se kaliumi mund të ndihmojë në forcimin e shëndetit të zemrës suaj? Kështu ngrënia e një banane çdo ditë mund të çojë në një zemër më të shëndetshme. Për më tepër, Healthline shpjegon se një dietë e pasur me kalium, duke ngrënë një banane çdo ditë, mund të ulë rrezikun e sëmundjeve në zemër me 27%. Pra është koha të shtoni këtë frut të preferuar në rutinën tuaj të përditshme. Konsumi bananeve në dietën tuaj është një mundësi e shkëlqyer edhe për të pasur shëndetin e syve më të fortë. Nuk po flasim për elementet të cilat e keni të vështirë t'i shtoni. Sipas Institutit Kombëtar të Shëndetit, bananet përmbajnë vitaminën A, e cila funksionon për të bërë 3 gjëra: për të mbrojtur syt, për të mbrojtur shikimin normal dhe për të përmirësuar shikimin gjatë natës. Pra nuk ka nevojë ta teproni me konsumin e karrotave dhe të rrezikoheni që lëkura juaj të kthehet në portokalli. Bananet do të përmirësojnë nivelin tuaj të energjisë. Sidomos kur hahen përpara ose pas tërvitjes, bananet mund të jenë të dobishme për rritjen tuaj të nivelit të energjisë dhe t'ju mbajnë të mos ndjeheni të lodhur gjatë gjithë ditës. Rezultatet e një studimi në Plus One në vitin 2012 mbi atletët meshkuj zbuluan se ata që konsumonin banane patën një performancë më të mirë në garat e tyre dhe gjithashtu një rritje më të mirë të rezistencës. Bananet janë një aleate e mirë e shëndetit të lëkurës. Healthline sugjeron maskat me banane që mund të ndihmojnë për të patur një lëkurë të pastër, gjithashtu edhe të shëndetshme. Konsumi bananeve në mënyrë të rregullt në dietën tuaj do të kthehet në një aleat të vërtet në mbrojtjen e shëndetit dhe në parandalimin e komplikacioneve të tyre. Bananet janë një nga frutat tropikal më të përhapur në të gjithë globin. Populariteti i tyre sa vjen dhe jo më kot shtohet, pasi është i mbushur me energji, minerale, vitamina të vlefshme për trupin, kështu që ky frut është ideal për të konsumuar edhe në dietën tuaj. Për personat të cilët janë në dietë strikte, keni parasysh se 100 gram banane përmbajnë rreth 90 kalori. Ato janë një burim i mirë i kaliumit, magnezit, hekurit edhe disa karotenësh. Duke qenë të pasur me kalium, bananet ndihmojnë në nxjerrjen nga trupi të lëngjeve të tepërta. Kjo e ndihmon organizmin të qëndrojë gjithmonë i balancuar, duke evituar edhe probleme të ndryshme të hipertensionit. Për këtë arsye janë shumë të vlefshme për ushqimin e organizmit që nga fëmijëria gjatë gjithë jetës. Kur një person konsumon shumë kripra dhe ka mungesë të kaliumit në trup, me shumë mundësi do të zhvillojë probleme të hipertensionit. Për këtë arsye është e shkëlqyeshme të rendisni edhe rritjen e kaliumit që merret me banane në dietën tuaj. Këshillohet të konsumoni një banane çdo mëngjes dhe falë këtij zakoni të shëndetshëm, presioni juaj gjaku do të kthehet në nivele optimale. Nëse vuani nga depresioni, bananet mund të jenë në dietën tuaj një aleat i veçantë. Shumë persona vuajnë nga depresioni dhe ndjehen shumë mirë pasi kanë konsumuar një banane. Studime të shumta kanë treguar se kjo ndodh sepse bananet përmbajnë triptofan, një aminoacid esencial për trupin. Kur ky aminoacid futet në trup, transformohet në serotonin, i njohur ndryshe edhe si hormoni i lumturisë. Mjafton të konsumoni vetëm një banane për të ulur ndjeshëm edhe mërzitjen dhe plogështinë. Bananet janë të mira kundër stresit. Stresi mund të ndikojë në metabolizmin tuaj dhe të shkaktojë gjithashtu edhe uljen e niveleve të kaliumit. Për të balancuar këtë, ideale është të konsumoni banane si një nga burimet më të mëdha të potasiumit. Për këtë është e rëndësishme të konsumoni banane dhe për të ndihmuar veten tuaj kundër problemeve dhe rëndesës së stresit. Është e rëndësishme t'i konsumoni ato sa më të freskëta për të marrë përfitimet e tyre ushqyese në mbrojtjen e shëndetit. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.